Për shkak të fluksit të pacientëve me COVID-19 që ka nevojë për hospitalizim, do të hapet dhe pavioni i tretë i spitalit COVID-3. Ky pavion ka në dispozicion rreth 50 shtretër, ndërsa në total spitali ka kapacitete për 150 shtretërish. Mësohet se brenda javës do të hapet dhe spitali COVID-4, duke shfrytzuar kështu të katër strukturat COVID që janë në kryeqytet për trajtimin e të sëmurëve me koronavirus. Ja jemi pranë spitalit COVID-3 në pavionin e tretë apo në sektorin e tretë, më mirë sepse ky spital është i konceptuar në tre pavione të mëdha. Sikurse e shihni, kemi kapacitete shtretërish të lirë për të shërbyer qytetarëve. Në gjendje të gatshme për të mirëpritur të gjitha llojet e statusit të sëmundjeve me investimet përkatëse. Alarmi që janë mbytur, që janë paksuar kapacitetet spitalore për momentin, apo deri në skenarët aktual nuk është i vërtetë, sikurse e shikoni edhe vetë. Janë gati shtretrit në prirje të smurve. Spitali infektiv ka në dispozicion 120 shtretër, 190 janë tek Shefqet Ndroqi, ish kirurgia në Qysutë apo COVID-3-shi ka 150 shtretër, ndërsa 100 të tjerë janë tek struktura e re e COVID-4. Report Televizion disa ditë më parë ishte brenda spitalit COVID-4 që është gati për të pritur pacientët e infektuar, ku në katin e parë ka 10 shtretër që do të shërbejnë për terapi intensive. Sa u përket burimeve njerëzore, do të jenë 120 infermier dhe 30 mjek të angazhuar. Pas shfrytëzimit të 550 shtretërve që ka në total 4 strukturat COVID, skenari radhës do të jetë hapja spitaleve rajonale. Momentalisht janë të hospitalizuar 443 pacient në vëndin tonë, nga të cilët 10 janë në terapi intensive, ndërsa 5 në intubim. Mjeku Dritan Kociaj përmes një statusi në rrjetet sociale ka shkruar se pacientët trajtohen në autoambulanca jashtë spitalit Shefqet Ndroqi prej disa orësh, pasi nuk ka vënda as në urgjencë dhe as në pavione. Mjeku i ka bërë thirrje Komitetit Teknik të ekspertëve për hapjen e spitalit COVID-4 dhe angazhimin e spitaleve rajonale. Pacientët që më parë merrnin trajtim tek spitali Shefqet Ndroqi, kur nuk ishte kthyer në një spital COVID, tashmë janë transferuar tek mjekësia interne në Qysutë.